أستغفر الله. Pasi që përfundoi ju vëllezër një luftë, nga lufta që i zhvilloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe derisa ai ishte i ulur me sahabët radhiyallahu anhum pas përfundimit të luftës, e shef një grua e cila shkon nalt edhe poshtë se e kishte humbë foshnjën e saj. Ajo për një moment pasi që e gjeti foshnjën e saj, e afroi afër vetes edhe filloi të qan prej gëzimi se e gjetë djalin e saj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam derisa ishte duke pa këtë skenë madhështore, ju thot sahabëve radhiyallahu anhum: "O ju shokët e mi, a ka mundësi që kjo nën ta hudhë në zjarr djalin e saj?" Than sahabët radhiyallahu anhum: "Jo ya Rasulullah." Ajo kishte gëzim të madh kur e gjeti djalin e saj. Atëri dërguari Allahu thalla Allah eshtu farahan bi taubati abdi min hadhihi al-um bi waladiha. E Allahu, e Allahu gëzohet më shumë për robërit e ti kur i kthehen ati se sa kjo nan që u gëzu kur e afroj djalin e saj. Ja Allah, qa rahmeti paska zoti ma. O ju robër të Allahut, këtë rahmet që nana tona e kanë, kush ja krijoi atyre? Kjo mëshirë që është ndërsjellë midis krijesave, kush e krijoi atë? Allahu. Për çfarë mëshirë dhe rahmeti paska Allahu? Allahu gëzohet më shumë kur robërit i kthehen ati se sa kjo nan që u gëzu me djalin e saj. Ja Allah, kthejuni tek Allahu subhane, apo të kthemi së bashku tek Zoti Gjelluala, se vëllahi a i gëzohet, a i gëzohet e bareke vë tala. Pasaj dije në ju robër të Allahut, se shpëtimi është vetëm në afërsi me Allahun Azzawajal.